Dashi, dita e sotme sjell një frymë të re energjie. Një mundësi e papritur në punë mund të sjellë përpara, ndaj qëndro i hapur për sfida të reja. Në aspektin e dashurisë, ndihesh më i afërt me partnerin, por është koha të dëgjosh më me kujdes ndjenjat e tyre. Nëse je vetëm, një takim i rastësishëm mund të ndesë një shkëndijë të re. Financat duken të qëndrueshme, por është e mençur të shmangësh shpenzimet e panevojshme. Sot është dita për të reflektuar mbi qëllimet e tua dhe për të planifikuar me kujdes hapat e ardhshëm. Energjia e brendshme është e fortë dhe intuita të udhëheq drejt zgjedhjeve të drejta. Ndihu i lirë të eksplorosh pasionet e tua dhe të ndjekësh ëndrat që ke. Demi, ndërsa hapësirat e një dite të re shtrihen para teje, ndjen një nevojë të madhe për qetësi dhe reflektim. Sot, marrëdhëniet personale janë burim harmoni dhe përkëdhelje. Është koha e duhur për biseda të sinqerta që mund të forcojnë ndjenjat e thella. Në punë, një projekt i filluar kohë më parë kërkon vëmendje të veçantë. Përkushtimi yt do të shpërblehet me mbështetje të papritur nga kolegët. Financat kërkojnë menaxhim të kujdesshëm, shmang shpenzimet e panevojshme. Planifikimi i një buxheti të ri mund të sjellë siguri për të ardhmen. Sot përqafon ndjesitë e natyrës dhe gjej qetësinë në aktivitete të thjeshta si ecja në ajër të pastër. Kushto kohë vetes dhe për kujdesjeve që ushqejnë shpirtin. Binjakët, sot është ditë për reflektim dhe rikthim tek vetja. Në marrëdhëniet romantike, dëgjo zemrën dhe mos u nguro të shprehësh ndjenjat. Komunikimi i hapur do të sjellë afërsi më të madhe. Në punë, qëndro i fokusuar dhe mos injoro detajet e vogla që mund të bëjnë ndryshim. Energjia jote kreative do të ndihmojë të gjesh zgjidhje për sfidat që mund të dalin. Financat duken të qëndrueshme, por është e mençur të shmangësh shpenzimet e panevojshme. Bëj plane për të ardhmen, por mos harro të jetosh në të tashmen. Kushto kohë për veten dhe relaksohu me një libër të mirë ose muzikë që të frymëzon. Sot, universi të fton të ndjesh gjithçka më thellë dhe të gëzosh momentet e vogla. Daforia. Sot mund të ndjesh një ndjenjë nostalgjie që të përshkon zemrën. Kujtimet e bukura nga e kaluara mund të shfaqen si petale lulesh që vijnë me erën. Në fushën e dashurisë do të jetë thelbësore të kërkosh momente të qeta me partnerin. Ndoshta një bisedë e thellë do të sjellë më shumë afërsi. Në punë, energjia jote kreative do të shkëlqejë. Shfrytëzoje këtë për të përballuar sfidat që të shfaqen përpara. Në aspektin financiar, qëndro i kujdesshëm me shpenzimet e vogla që mund të mblidhen pa u ndjerë. Dëgjoj intuitën tënde kur vjen puna te vendimet e rëndësishme. Sot është dita për të kujdesur për veten dhe për të gjetur paqen e brendshme në rutinën e përditshme. Luani. Sot një dritë e re ndriçon në horizontin tuaj të përditshëm. Ndërsa dita nis, miqësitë dhe lidhjet e afërta do të kenë nevojë për më shumë vëmendje dhe dashuri. Kujdesuni për emocionet e të dashurve tuaj dhe mos kini frikë të shprehni ndjenjat me sinqeritet. Në vendin e punës, një projekt i ri mund të kërkojë përkushtim dhe kreativitet, por mbajeni mendjen të hapur për zgjidhje alternative. Financat kërkojnë një vëmendje më të kujdesshme, shmangni shpenzimet impulsive për të ruajtur ekuilibrin. Mendja juaj është në harmoni me zemrën, por mos harroni të gjeni kohë për relaksim dhe reflektim. Nëse dëgjoni intuitëm, do të keni mundësinë të kapni momentet më të bukura që kjo ditë ka për t'ju ofruar. Virgjëresha. Sot, dita fillon me diçka të ngrohtë dhe të qetë. Ndjenjat tuaja të brendshme janë në harmoni dhe kjo reflektohet në marrëdhëniet tuaja. Në dashuri, është koha ideale për biseda të sinqerta që forcojnë lidhjen tuaj. Në punë, përqendrohuni te detajet, pasi ato do të bëjnë diferencën në arritjet e ditës. Një mundësi e papritur financiare mund të shfaqet, jeni të menduar dhe të përgatitur për të bërë zgjedhjen e duhur. Ndjenjat e qetësisë dhe kënaqësisë ju shoqërojnë gjatë gjithë ditës. Mos harroni të ruani ekuilibrin mes kohës për veten dhe kohës për të tjerët. Një shëtitje në natyrë mund t'ju ndihmojë të gjeni frymëzinë dhe qartësi. Besoni në rrugëtimin tuaj unik. Peshorja. Dita e sotme ofron mundësi të reja për të ndriçuar zemrën dhe mendjen. Një takim i papritur mund të ndesë një shkëndijë emocionuese në zemrën tënde, duke të bërë të ndihesh i gjallë. Në punë mund të ndiheni të motivuar për të nisur një projekt të ri që kërkon kreativitet dhe vendosmëri. Kushtoj vëmendje detajeve dhe do të shohësh përparime të dukshme. Financat janë në një fazë të qëndrueshme. Kujdesi është çelësi për të ruajtur ekuilibrin. Ndoshta është momenti për të bërë një kursim të vogël për ditët që vijnë. Ndënja e qetësisë dhe harmonisë do të jetë shoqëruesja juaj gjatë gjithë ditës. Kujto se momenteve të vogla të lumturisë u duhet vënë rëndësi, pasi ato ndërtojnë kujtime të mëdha. Akrepi. Sot është dita të hapësh zemrën dhe të dëgjosh me kujdes intuitën tënde.
Në dashuri, përpiqu të jesh më i hapur ndaj të papriturave dhe lejo veten të eksperimentosh me ndjenjat. Një shëtitje e qetë me partnerin mund t'ju afrojë më shumë. Energjia pozitive në punë do të të ndihmojë të përmbushesh detyra të rëndësishme. Mos hezito të kërkosh ndihmë kur e ndjen se është e nevojshme. Financat po kërkojnë vëmendje. Është koha të planifikosh më mirë buxhetin dhe të shmangësh shpenzimet e panevojshme. Ndërkohë, brenda teje ndjen një paqe të veçantë që të shtyn drejt reflektimit të brendshëm. Rruga drejt përmirësimit personal është e hapur, ndjekë pa frikë. Kujdesuni për veten dhe gëzoni momentet e vogla. Shigjetari. Dita nis me një energji të veçantë që fton të përqafosh ndryshimin. Një bisedë e papritur mund të sjellë një perspektivë të re në marrëdhëniet personale. Kujdesi për detajet do të jetë çelësi për të përparuar në punë, ku do të ndihesh më produktiv dhe më i sigurt se kurrë. Nëse ke një projekt të lëng tezull, sot është momenti ideal për ta rikthyer në vëmendje. Financat kërkojnë vëmendje, por një vendim i matur do të ndihmojë në stabilitetin e tyre. Shijoni momente të thjeshta dhe kushtojini vëmendje ndjesive të brendshme, ato do t'ju udhëheqin drejt qetësisë. Mos harroni se dashuria është një udhëtim, prandaj lërini ndjenjat të lulëzojnë natyrshëm. Po ashtu, merrni frymë thellë dhe mbani fokusin tek e ardhmja. Britsjapi. Dita sot fillon me një energji të butë dhe të qetë që të fton të reflektosh për qëllimet e tua. Në dashuri, kuptimi i thellë dhe ndjeshmëria do të jenë çelësi për të ndërtuar ura më të forta me partnerin. Nëse je i vetëm, zemra mund të lulëzojë nga një njohje e re. Në punë, qëndrimi i disiplinuar do të sjellë rezultate, por mos harro të ndash kohë për pushim. Financat duken të qëndrueshme, megjithse duhet të kesh kujdes me shpërdorimet. Ndjenja e brendshme e paqes do të ndihmojë të përballosh sfidat me elegancë. Një shëtitje në natyrë mund të rifreskojë shpirtin dhe të ndihmojë në rikuperimin e energjisë. Mbaj mend, çdo hap drejt ëndrave të tua është një hap drejt lumturisë. Ujori. Dita fillon me një ndjesë të freskët dhe plot energji. Mund të ndjeheni i frymëzuar për të bërë ndryshime të vogla në përditshmërinë tuaj. Në çështjet e dashurisë është koha e duhur për të shprehur butësi dhe sinqeritet ndaj partnerit. Puna sjell sfida të reja, por aftësitë tuaja kreative do të shkëlqejnë, duke ju ndihmuar të gjeni zgjidhje të zgjuara. Në aspektin financiar, qëndroni vigjilent dhe shmangni shpenzimet e panevojshme. Më pak është më shumë sot. Për shëndetin tuaj emocional, një shëtitje në natyrë do të ofrojë qetësi dhe frymëzim. Merrni kohë për reflektim të brendshëm dhe dëgjoni intuitën tuaj. Mbrëmja sjell një ndjenjë të thellë paqeje, ideale për të lexuar një libër të ri ose për të medituar. Peshqit. Sot, intuita dhe ndjeshmëria do të ndriçojnë rrugën tënde. Në dashuri, përqafimet e butë dhe bisedat e zemrës do të shërbejnë si balsam për shpirtin. Lejoj ndjenjat të rrjedhin natyrshëm dhe krijo momente të veçanta me të dashurit tuaj. Në aspektin profesional, është koha ideale për të ndjekur një ide kreative që ke lënë mënjan. Besoj instinkteve të tua dhe lëviz me vendosmëri drejt një qëllimi që ke pritur për shumë kohë. Financat mund të kërkojnë pak kujdes, kështu që shmang shpenzimet e tepërta dhe planifiko me mençuri. Sot gjej kohë për reflektim dhe meditim për të rimbushur energjinë. Në zemrën tënde ndodh një transformim i butë që të ndihmon të ndihesh më i lidhur me universin.